Jeni në ekranin kombëtar të lajmit Klan News, mirë se erdhët në këtë transmetim të drejtë për drejtë, si çdo mbrëmje tjetër në orën 20, përqendrohemi tek bisedat e ditës që kanë të bëjnë me aktualitetin dhe me çështje të tjera. Sonte kam kënaqësinë të kem të ftuar në studio deputetin dhe kreun e Partisë Agrare Ambientaliste, zotin Agron Duka. Zoti Duka, mirëmbrëma. Faleminderit që jeni në studio. Në të tani se sigurisht kemi një sërë çështje që kanë të bëjnë me aktualitetin politik, por nuk ri dot pa nisur me atë që është ndite. Ish kryeministri dhe ish presidenti Sali Berisha sot u mor zyrtarisht nën akuzë pra nga struktura posaçme antikorrupsion për veprën penale të korrupsionit pasiv. Ju si aleat, po themi në opozit i këtyre viteve, si kolegi hershëm në Kuvendin e Shqipërisë, pavarësisht se atëherë në drejtime të ndryshme të politikës. Si ju duket, si ju erdhi ky moment? Si, unë nuk marr përsipër për që të komentoj, domethënë vendimet e gjykatave, se në fund nuk është ky zënat e im, atë mendimin tim, unë e kam thënë gjithmonë që nuk besoj që është normale që të penalizohen dhe dënohen njerëz për vendime kolegjale. Një vendim merret në kolegjale, qoftë qeveria, qoftë parlamenti, atëherë penalizohet politikisht me votë, jo me juridikisht. Për arsye se ky vendim nuk është nga njëri. Po. Pavarësisht se ka derivu, këtë diun, konveniencia një njeriu të afërt tij. Nëse është kështu, në detaj pastaj nuk e di, domethënë nga media dëgjova që domethënë akuzohet korrupsion pasiv. Pasiv po e thash po. Gjithsesi, mendoj që kjo duhet të marrë fund një herë mirë, që në përthën, duke qenë një lider e opozitës, duhet të merret vendimi përfundimtar, sepse është penalizim i madh edhe për opozitën që udhëheqësi i saj, që ndronë izoluar, nuk është një lloj si kontaktet, në përthën, batë për batë, face to face, si me të mënyrat elektronike, apo takimet me telefon, apo këtion, apo me ndërmjetës. Faktë është që ne jemi para, në përthën, koalicioneve dhe formimit koalicioneve për shkak të kodit zgjedhor ne duhet patjetër të negocojmë me zotin Berisha ai që dëshiron të dalë me bllokun opozitar. Për arsye se kodi zgjedhor i penalizon partitë vogla për të dalë vetëm, edhe nuk kemi këtë mundësi që të mund të komunikojmë, edhe është negocim, nuk është problem telefoni, shkruaj një SMS dhe merr një SMS tjetër. Qartë, është komunikim që bëhet bashkë me telefonin tjetër. Kjo dëmton shumë opozitën faktikisht. Ajo që uroj është kjo që të marrë i fund një herë e mirë, dhe më thënë, qarë do bëhet? Qarë do bëhet me liderin e opozitës? Si do shkoj? Sepse edhe kjo, kështu, dhe më thënë, edhe kjo loj akuze, nuk e di se, dhe më thënë, ka një formë përfundimtare apo jo. E qartë, po si do qoftë, për të folur pak të kjo çështje, para se të kalojmë edhe tek mënyra se si partitë e vogla e zhvillojnë aksionin këtë vjesh deri për zgjedhje. Raporti i drejtësisë së re me politikën e vjetër, nëse po i themi vjetër nga Boshi. Pra, unë i kam thonë mendimet e mia gjithmonë dhe jam detyruar të përsëri sa që ju më pyesni. Unë mendoj që sipas konceptit tim, pavarësisht se një pjesë e madhe opozitës anatemon drejtësinë e re, mendoj që drejtësia e re është më mirë se sa që ka qenë. Ka shumë probleme, ka avashllëk në marrën e vendimeve, sepse, për shembull, problemi i senatorëve nuk është zgjidhur plotësisht, nuk marrë përsipër të marrë rolin e gjykatësit, po fund fundit bien sy Tirana që është pasgjidhur. Rion Veliaj, për shembull, sipas mendimit tim edhe sipas asaj që thuhet, duhet pa tjetër të japi llogari për incineratorin e Tiranës, sepse u tha që do këtë incineratorin, incineratorin nuk kanë, ndërkohë që kanë betje, mbeturina, plera në Tiranë, dhe kjo duhet marri edhe kjo formën e vetë. Që në këtë kontekst duhet jenë diçka, jo, volumi punës të tyre shumë i madh faktikisht, ndoshta ne gjykojmë edhe nga jashtë, po gjithsesi do thoja që është shumë më mirë se sa dikur, ku politika faktikisht, jo se sot nuk ka efekt, majoranca ka efekt edhe sot, besoj se edhe Ramave direkt ka efekt, po jo siç ka qenë. Jam i sigurt dhe them me bindje që në një grup gjyqtar sa do të mundohet Rama nuk mund të ndërhyjë diktojë ata në marrën e vendimeve, sipas mendimit tim. Kështu që unë them që shqyqyr që ka marrë fund, jo plotësisht, po në një farë mënyrë ka marrë i farë drejtimin pozitiv, të ndikimit politikës e drejtësia. Pra, ka një farë ndarë, ka një pushtet realisht të pavarur. Duhet ndalem pak tek aksioni opozitar i partive të vogla, zoti Duka, duke u përqendruar edhe tek ajo që thatë ju. Jemi diku tek 7 muaj përpara zgjedhjeve dhe duhet të nis puna për të përcaktuar se me kë do të bashkëpunoni dhe më pas që të shkoni edhe para qytetarëve për të prezantuar. Tash kodi zgjedhor që kalojnë parlament sipas së marrëveshjes PSPD
i penalizon ndryshimet se kod po ndryshimin kod ndryshimet e kodit. Pra kod i qoftë kod i ri. Jo dakord, dakord, po them jam shumë uarnu. Neve gjithmonë kemi thonë që duhet kemi lista të hapura. Kemi synuar që të ketë një zonë zgjedhore gjithë Shqipëria. Pak në kështu kemi pronësuar në partitë e vogla ose katër zonat, zero zonat në mënyrë që votat mos coptohen dhe të shkojnë dëm. Nuk u mor parasysh asgjë. Partia Demokratike, siç ata argumentojnë, pranoi ndërmjet dy ofertave, asaj që ishte dhe kësaj që erdhi, si ofertën më të mirë. Sepse u gjyku nga PD-ja që nëse do nuk do pranonte ndryshime, atëherë PS-ja ishte refraktare me kodin e vjetër. Me kodin e vjetër sipas PD-s, ndoshta edhe kështu është, vetëm njëri ka luajtur herë nga PD-ja. Boçi në Elbasan. Kushe kështu, gjithmonë sipas PD-s, mendon që më shumë të projnë disa mandate nga 100 të projnë 40, afërsisht 40 ca, të cilat mund të gjallë një farë gare edhe mund të themi që ndërmjet këtyre dyve PD-ja gjykon që ka më tepër konvenience me këtë dytin sa me të parën. Pra nuk është se ka qenë dakord me, domethënë, ka pas kërkesa shumë më shumë, kërkesa kryesore ishte formimi i koalicioneve. Ashtu si ka qenë, që nuk prazgjedhor. Gjë që nuk u pranonte, megjithatë sipas mendimit tim, po të isha, kisha marrë një vendim më mirë të letëri kodi vjetër sa ky, për shkak se në fund fundit kjo penalizon në një farë mënyrë qoftë në opinionin publik shqiptar dhe ndërkombëtar majorazën e cila nuk pranonte ndryshimin e kodit zgjedhor. Ato dy pika të cilat ishin kërkesa gjykatës kushtetuese që heqja e Hercit dhe vota e migrantëve. Vota e migrantëve. Tash po se këtë alibi e hoqi, domethënë, sepse thot Hercin e kom hek, e hoqi. Por faktikisht listët u mbyllën dhe emigrantët do votojnë. Po listët e mbyllura, domethënë, jo për konveniencë dhe vërtet një partia politike, një forcë politike, po janë për mendimin tim jo të mbyllur hermetike. Si janë është mbyllura, dhe më thonë, merën merën 5 veta në Durrës, 2 tretat, 12 Tiranë e tjerë, i venë emrat, edhe hikën, nuk votohen fare. Votohen përste këto 36 tjera në Tiranë, 14 në Durrës, e këshu me radhë. Ta zemë një partije vogël e dimensioneve tona, qofse do të dalë i vetën, atëherë do vejë 5 veta atje, ka jo, që si shef njeri, edhe 14 tjera, thotë, për që të luftim ne? Se ne një mandat dumë, këj mandat e më lëshef atje, ka jo 5-je, ne 14 tjera, për që të luftim? A mund të asiguroni këtë mandat duke u futur në listat e Partisë Demokratike si që ndodhi në vitin 2021? Pra, u kushtëzuar nga kodi zgjedhor, neve kemi si mënyrë më të mirë të mundshme për të qenë prezent parlament, në dumë të jemi prezent parlament, të bashkëpunojmë me një nga bllokët e mëdha. Natyrisht, natyrshëm, neve duhet të bashkëpunojmë me Partinë Demokratike, me Partinë Socialiste, sepse kemi qenë opozitë deri tashmë. Edhe presim të negociojmë me Partinë Demokratike. Do kërkojmë patjetër që të kemi jashtë liste në të gjitha qarqet e Shqipërisë përfaqësues Partisë Agrarmentaliste, sepse nuk kemi shëmbë letë votat. Qoftë edhe për vete, edhe nëse na fut në listë me atë listën e mbyllur një emër, duhet një jashtë sepse ai do të mbledhë votat, se ky ka hiko emru, ka hiko parlament. Jo, sigurt jo, nuk votohet hiç. Do të shërbejmë për politikë. Nuk votohet hiç, detyrimisht do kemi një tjetër që mbledhë votat. Edhe këto 10 apo 12 vete se janë 12 qarqe. I shërbejnë opozitës, nuk shërbejnë Partisë Agrarmentaliste, se është shumë e vështirë që në 12 qaqe të mund dalin në një, cili të dalin vetë pasë, sepse konsulenti është brenda asaj sikdë së koalicionit ku dominon PD-ja. Sigurisht. Kështu që është favor të opozitës që duhet na japi këto 10-12 veta që kemi jashtë liste, por ndërkohë ne duhet negociojmë edhe për vende brenda listës, cilat akoma si kemi negociuar. Në rast se nuk arrijmë, domethënë një marrëveshje me interese siprok, nuk po flasim këtu ideologjik. Interese siprok për me shkum parlament. Kjo është më ndeshme, interese siprok. Po çfarë bëjmë pra? Me shkum parlament, po, do të marrëveshje. Po, prandaj po them po. Atëherë do të mundohemi të mbijetojmë me koalicionin me partitë tjera. Zoti Shehi dhe disa deputetë të tjerë në fakt kanë deklaruar se do të krijojnë një grup parlamentar me 7-8 deputetë i cili do të jetë fillimisht politik se ligjor duhen disa hapa të cilat ndoshta realizohen siç ka thënë Zoti Shehi janarin e vitit të ardhshëm. Dhe kështu më pas kanë paralajmëruar edhe daljen vetëm në zgjedhje bashkë dhe me partitë të tjera të cilat ndoshta për momentin. Shumë mirë, bën parlamentar. Ju e mbështesni këtë nismë zoti Duka? Mbështes, zoti Shehi, domethënë e ka prononcuar, ka artikuluar, ka thënë dhe vetë për media që
ky lloj poli po e quajm, do i shërbej votuesve të djathtë, të cilët kanë pak kënaqësi me Berishanët, me Kudiun, me këtë grupin tjetër të rithemelimit, që të mos shkojnë në votime ose të mos shkojë vota Majdas dhe të mund të mbledhin këta vota. Domethënë, dohet shumë mirë nëse këta i përkthejnë këto vota mandate, nëse këta i morin disa vota të coptuara në gjithë Shqipërinë, në 12 qarqe, dhe nuk i përkthejnë mandatet, kjo është dëm i madh që bëhet opozitës. Si do shohim mbetet për të parë, nëse dohet mjaftueshme votat që të konvertohen në mandate, atëherë ky është pozitiv, sepse ato vota mund të shkoshin Majdas ose mund të mos votonin fare. E qartë. Por problemi është që kanë defektin e madh të kodit, sepse kanë kështu, pra siç u thash, që janë të mbyllur edhe pjesë e hapur. Ato thonë që ne do hyjmë në listat e hapura, unë se kuptoj se do hyjmë. Me listat e hapura, o mund duam, duket më sqaru, prapë s'ka marrë vesh, jo. Jo, kodi nuk e lejon fakt. Po se lejon kodi të Partisë Demokratike, pse nuk e hap. Unë besoj që ato mendojnë që e kanë bërë një përpjekje të tillë me këshilltarët, kështu edhe ka menuar edhe për vetë me artifica, domethënë sikur t'japin deklarata që të gjithë ato që kandidojnë që jo kush mori më shumë. Është e pakuptueshme për elektoratin. Jo, nuk është e pakuptueshme, por nuk është ligjore. Mbyllën telefonin, ai që del i pari, atë që ka vënë pari ti, le dalin tjetër i fundi thonë, nuk mund të gjesh ti 14:05 19 vetë në durrë, si do marrin këtë lloj burrnie. E vërtet është. Se ky Zanoti këtu herë nuk shkon, nuk është kompatibël me atë që thonë. E qartë. Zoti Duka, si ju duket të propozimi që bëri kryeministri Edi Rama dhe kryetari i Partisë Socialiste njëkohësisht nga asambleja, për te, po themi se ju jeni drejtime të ndryshme politike, po fakti që tha që tek lista e mbytur do të jenë deputetët që kanë vetëm nga një mandat dhe pra që kanë pak, po themi, eksperiencë parlamentare ose që nuk kanë fare, në tek lista e hapur tha drejtuesit e qarqeve dhe unë vetë citoj veten që do të jetë. Ai bën llogaritje matematikore në shërbim të forcës së opozitës. Jo, po, a do ta bëjë opozita për të mbajtur peshën reale? Nuk ka komoditetin opozita që ta bëjë atë. Pse? Sepse të gjithë këto që ne po i themi senator, këto që kanë shumë vjet në për të forcave politike. Ata do shkojnë të konkurrojnë me shpresën që të dalin deputet. Nga ana tjetër, ky, domethënë, bën mirë se rifreskon, si më thon, atë 5-60 vete që i ka të mbyllur apo 70 sa të gjithë ket, me mirë po metoda mënyra se pyetë se si e mendon ti. Po, mendo po, si mendon ti? Po. O, nuk është normale. Në më thonë, e i ka bërë dhe një platformë që quhet deputetit që duha, që mund dalin, këtu në kalamet e mi, mund të qëkojnë e temë, në Angli kanë mërë ata, i qëjnë në shumë emri, bërë emre, e thotë që ka profil shumë interesant, dhe ta morim, të ta bëjmë deputet. Po ju besoni të kjo platformë që zgjidhen kështu deputetit? Po nuk e di pra, po të pak të kështu ka thonë kë, në qofë se bëhot kjo punë kështu. Kjo e para punës i herë i hum vlera gjithë aty në njerëzve që e morë realisht me politikë dhe ideologikisht Majdas. Që u bëm gjithë këshu pragmatistë, që kështë eksisto fare ideologi asë Majdas e djatës. Këshu e fshu fare, e bësë i ndërmarje. Si u ka një, është një cel, kompanije, edhe merë një 70 vetë në punë kompanijës, kështë ju të pësës të të merë një, se ato të pësës janë po, të sërë ato. Ju të pësës të merë një, kushtë mori voda atje, janë tura të fatikisht për të vesh me, sepse janë gjithë jashtë listë, kanë fillu, të shku në për. Nga në pragmatiste e ka miraj, po se sa mund të shëbej kjo pësës në të ardhën, në është edhe si interesonë, se shkri i vjetë dhe funi, qofte dhe, më thonë, aqma, e qartë, e kuptoj, ka që shumë mandate dhe thotë, dhe këtu, bona që dirat më të mojë, më të kristënë. Në besoni që e thotë Rama këte? Qa? Këte që deri këtu dhe nuk ka më mjaftu. Po e më njënë se nuk ose e thotë Rama, po shu është jeta. E qartë, e kuptonë. Nuk mundet, jo nuk kuptonë gjo, sepse e shumë njëri dhe si kuptonë. Jo në kuptonë. Sa do që mund duke sot ka shumë i fort për Rama, sa që aji si profeti Muhammed mund të jetoj, do me thonë, mëndjen e njerëzve me sheku i nuk o kështu. E kuptova. Sepse nuk o profet është njëri. Se fata së këtë njëri u Rama, që është një kosisht dhe lider, ka i këtu probleme. I ka ndalë, sot edhe i këni pa. Janë kap ministra, janë kap krye bashkiak, vazhdojnë kapën e, këti unë, i dalin për ditë, hajdu të ligje, edhe dhe gjonësh, nëse si ditë që del prapë edhe nuk është se, ky do bëjë që ndojë vetë, e kupta. Se ky popull, sa do që i dujë, jo ky popull, gjithë popujtë, sa do që i duken indiferent në i herë, si të nënështruar, ka momente që reagojnë aqësa
Je i pa përgatit, të gjim pa përgatit. Që që unë nuk besoj që Rama dështë vazhdoj një infinit, boj qatë doj vetë me pësën ratë parë, që vëdhe me popullë shqiptarë. Si u duken drejtuesit e qarqeve që i kanë prezentuar tashmë të dyja partit politike? Po të mirë me janë gjithë janë me eksperienca politike. Këdo që të vejnë ata prapë me logi të bohën. Sikur të veshin Durrës për ja Fuskotën, mund të veshin, mund që më këpët dhe, sikur tisha. O Ertin, Iglicarën, dikët tjetër nga ta, prapë dhe kishe diskutimet. Gjithë janë, më thënë, pikrish për nej, është politika atil, përse gjithë morën hanë diskutime. Kalo dhe këpëse, për një dhe histori është. Ajo që unë kam qenë kundra, kam bili janë pronëcu dhe Facebook, është kjo që, ore, këtët maqërancës, si mund të vesh një kryetar bashkije, nuk kam gjo me figurën, po me institucionën, një kryetar bashkije t'i e vetë dhe t'u s'qarku. Po shë është normale, sepse qëmë partens t'i e bundësi, kryetarit bashkijës që t'me edhe me administratën, t'abuzoj, t'filloj qytë ashtë, t'mori votat një abuzive për mazhorancën.